Të gjithë departamentit e emisionit ton. Të Agon Channel, unë duat t'i bëjë sot omash të madhës Vaçezela, kësaj note në muzikën shqiptare me një dërgitje shumë të madhe. Sepse duar tropitjet janë shpërbimi mëj sinqer që i ka dhënë kësaj këngëtare të madhe publiku shqiptar, një duar tropitje për të madhe në Vaçezela. Bravo, Vaçezela, bravo! Atëre, mirënderuar, jeta është e tillë, por ne do të vazhdojmë. Do të vazhdojmë, më thënë, duke kërkuar mes shqiptarëve gjithmonë për duar të kitur një Vaçezela, por dhe për të bërtitur, për t'i bërtitur në sy, ati që nuk meriton të ketë duar të kitur në fund fare, ati që nuk i bën punës si duhet. Edhe disa nga këta persona që nuk do kenë kur duar të kitur në fund e të styre, janë në parlamentin shqiptar. Të pak të duar të kitur në time dhe të sajmirit. Absolutisht jo. Se kam thaj që duar të trokasin për ata. Absolutisht jo. Se çfarë ndodhi parlament? Janë në parlamentin shqiptar. Çfarë ndodhi? Shiqjo. Çfarë shiqjo? Tusho parlamentin shqiptar. Ore, në qofse më fal, po thuaj? Unë e shiqoj. Po parlamenti gjëja më e bukur që është ta dëgjosh. Po. E di pse? Për më ka. Është si ndeshje që i komenton dikur te sporti, ke radio e berberit, e mali më radio e berberit. Po, e ka të ditë, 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 Në qofë si ju kujtojnë një humor shumë i bugur në Shkodran që ishe me fotografin. Pa. Tano Banushi, Zulia Miloti dhe Paulin Preka. E. Që kishe bërë një fotografie, për nuk për janë gjeni repart. Pa. Edhe një moment u kujtua që, po, tha, vajza ime ka pas një majmun në dorë. Shumë bugur, tha, ato më thuaj, që majmuni kishe në dorë, tha. Majmuni, tha, ka një këtë lloj ngjyret e një këtë lloj ftyret. Këtë lloj ftyret. Si është parlamenti jonë shqiptar në këto 20 vjet që majmenun pakten? Ka një këtë lloj ftyret e një këtë lloj ngjyret. Dgjeni pak. Është e dhimshme, të dëgjosh... Unë të dëgjoj, janë këta që së dëgjojnë, zoti ish kryeministër. Hiqimo ato pralla, turpu në gjoj kusha më tonë. Unë? Ti ke fajnë, ti po tregon pralla. Unë po them ati që thua ti, mos thua ti që mos them unë ati që thua ti. Duar të rakitja fort, duar të rakitja fort dhe për parlamentin. Pakëm për sa ko janë gjallë, primat... Nine. E gjajs, gjajs të ta. Gjaj jallë, të gjaj, që ke? Po t'ishte këtë parlament në bot, do t'i kishin gjujt jo me domate, se ka vajsh trejt domatja, do kishin marrë bajga nga rruga. Po të njoma. E në gjesh pak.
që mos të... A, nuk i dashkë shumë njoma, oke, okay, pak, të gjeshe pak që mos përhapet rrugës. E të përhapet vetëm në balë. Ju vi rende. Ju vi rende, rende. Po gabon e gabon i rende. Qishin ato fjalë që përdoni, më qishin. A, ju të gjojnë shumë njëtë. E lema të sepse deputeti nuk e që përgjishin pra të që thot, përveç kësaj. Po, a i shoku jo të përgjeve shumë që ti e prakteve, a? A i është gjigant. A i e? A i fletë edhe trupi. A i fletë vetula. Si ka mund që i kjo njeri mërë? Kur do t'jet ajo dit? U do t'jem shumë i lumëtur. Ndosha unë nuk janë gjef. Ore, a i nuk resht as me sistemin mute. Që ti bësh mute. Dhe t'mire me zonin a jo. Do kem ti këtë që ti e shpërndaj fjallin e ti. Do t'mi heq zë dhe figurë. Në këtë rasin që ti e shpërndaj fjallin e ti. Sa i kuptohet edhe ku flet me qezi. Ba, nese. Nërsa një moment që unë duhet ndalën, pak është... Se jo të gjithë kompjuterat nuk kanë ikur nga tabelinat e deputetëve. Nuk do ikin asnjë. A u thanë që të ikin në përshkolla? Si? Sepse Partia Demokratike i ka bërë me lekët e veta që i ka marrë nga harga shteti. Nuk je i PD-ja. Se ti heqen. Po soja është me dy mene. A, të keqen. Gjysa sallës me kompjutera, gjysa sallës bingo. Qiko, të ishte ai, you know who. You know who. Si kishte heqë kompjutera? Jo, nuk i kishte thënë gjithë zozit. E qarë? Ishte marrë inxinjerin, IT-ni, kishte thënë, kush është IT-ja këtu? Unë jam e zogu të komandant. Të pushkatoh. Po. Atëve mi diruar ne, do të vazhëm një moment tjetër si që a kishin premtuar. Problemet që ju kene si e të këne, që ne i pasiruam, sigurisht që duan dhe një zgjidhje. Ne nuk mundemi, ne të dy, të gjithë bashk, mundemi të bëjmë shumë. Por nuk të rast, mjefton dhe një predispozicion pozitiv i ministrës së arsimit zonjës Lidia Nikolla, e cila na priti dhe ne i tham këto fjalë. Dëgjoni pak. Përshëndetje. Si vëza, si e kanon? Ju më bëne shumë mirë që në ndimoni, edhe ku në shani është ndime ma. Jo, unë jo, unë e kam deklaru në emision, unë jam i dëshuru me ju, me punë që bëne. Për gjithësisht, unë i du ministrat e arsimit. Ti më këtë dashë edhe sekretarë në si e mua, po në këtë absolutisht, po. Po se, më dhënë, që për të tonë. Kur i vesh atë qilë sa të cire gabinave dhe ti. Që për të po, absolutisht, po. A fole? Po, kam fole. Tu pa pesa është këtë 220.000 lekë. Ky është një turp që është bërë me ligjë. Po investigojmë për ditë produkte që vinë për mes kësaj rrugët. Unë da që e të poshtër, me emrin e vërtet. Është një komision që ka filluar punën. Besoj që këtë radhë të paktën është vullneti. Unë e kam deklaruar, por deklaroj dhe me kamerën tua që do heshtë politika. Do flasim profesionistët. Ky është një komision që drejtohet nga profesor Arjan Gjonçaj, është një akademik i njohur, ai vazhdon ose kontribuon në Londër, në një universitet shumë prestigjioz. Ka zgjedhur një komision prej 9 vetësh akademikësh, nga të gjitha kahjet, qoftë politikës, por edhe përfaqësi të universiteteve, të cilët po kalojnë në një produkt të ri që do të jetë jo thjesht një ligj i ri, por besoj do të jetë një sistem krejtësisht i ri. Mund të ketë një emër në shkolla, e kalon shkolla numër 4. Edhe 4 edhe nuk po edhe fare nuk justifikon 4 do të thonë. Nuk po e bashkon me numrin 4. Paktën tek ishin vënë numri 10 për të stimuluar fëmijët. Ke shumë drejtë sa mirë. Ke shumë drejtë. Edhe pse nuk është përgjegjësi e Ministrisë së Arsimit, edhe të shkuarës, kjo shkolla padyshim do të ketë një emër. Dikur, përballë ti liceu, ka ekzistuar një ndër shkollat fillore më të rëndësishme në Tiranë, siç është shkolla Kosova. Mundet që një pjesë ose më saktë nxënës kanë vetëm kalojnë një rrugë dhe futen kjo godinë. Unë do shkoj t'i takoj këtë prindër, duke ju falendëruar nga zemra për këtë, do t'i shoh me ëndje. Po jo me ëndjen thjesht për t'u njohur, po për kureshje, po dhe vetëm. Jo për kureshje, po për zhvilluar përgjegjësi të reja, për ndryshuar situatën. Do t'i shoh me sytë e përgjegjësisë. E mendoja se do ishte keq, por është dhe më keq se ç'e kishe menduar edhe në ëndrrën më të keqe. E dashur, falenderoj për kohën që na dhe. Faleminderit ju. Përshëndes. Faleminderit shumë. Mos vini. Jo, faleminderit. Përshëndet. Mirë. Duhet shumë konflikt interesi, jo, nuk ka. Jo, je garanci që s'do me ditë, do me thonë. Ku është për tra, këshu, do me thonë. Në qo se nuk vjen takim me prinder, jo, në qo se nuk vjen... E shkëta titë. Përshëndetje, vjetë mirat. Mirë pashën, përshëndetje. Unë të mbarë.
E falenderojmë zonjën ministre që na priti dhe u tregua e gatshme që na premtoi. Për momentin na premtoi. Tani do e shohim, çfarë do ndryshoj? Na premtoi. Unë nuk jam dakord me këtë që thot kolegu, po nëse ta dëgjojmë në fund. Jo, faleminderit. Kalla i do të thotë fjalën, po. Na premtoi që do bëj një zgjidhje. Por unë jam natyrë kështu, jam natyrë çik mos besuese. Jo, mos besues, bëhem çik natyrë. Duke qenë se 23 vjet to. Bukur. Ta shohim, ta shohim. Unë kam vështrimin që zonja do bëj diçka se ka një çere, është ndryshe. Kënd vështrimi im është puna e kënd vështrimit. E kupton? E gjitha kjo, nëse ndua ta përshëndesë të largojmë nga kjo pjesë, un kam besim të plotë që diçka do zgjidhet. Nuk do ketë më shkollë numër 4. Aha. Shkolla Kosova do ketë një zgjidhje. Edhe ato punët për diplomë, për masëra do mbyllen njëherë mirë. Super. Je i bindur për këtë? Super. Atëherë çka ka bën për dyshim? Po do të është vetëm një kokrizë rër në detin e madh që ka lënë ish-qeverisja. Po se gjitha unë do i bëjmë këto. Unë e ty të më thënë të i bëjmë këto. Jo, ma jo, nuk të i bëjmë ne, të i bëjmë të gjithë bashkë. A, bra. Po që është jashtë që duhet të nisim që të bitisim. Më kujtua puna e këndvështrimit, që nuk ka lidhe ma zje, pas jeshtë më kujtua dhe duhet të themë. Si e marim vesh për shumë tre burat vëndëve të ndryshën, Franca, Rusia dhe Shqiptari, që gruja atyre ju adref. Për shumë Franca, e Deza me ver grua. Deza fillon të regoni. Dhe do flasi, po. Kështë tjetë e Franca, Rusi dhe Shqiptari. Në fut një të huaj, kështë duaj italiani. Rusi. E unë e tha, dëm, edhe, ajo, do të regoj se s'ka bën. Shqiptari, e tha si e ma vesh, unë të në 4-4, fjale bje, tha. Shkoj dhe i tha sa sajtë 4-5. Mojë, e kuptom i vetë jo. Ajo del me nerva thot, unë kështu, ti shiko gruan tënde që vete me këtë, me atë, me e dhe ja e mora vetë. Isha pështive që kjo e do t'ishtë në shqiptari. Në fakt. E dipëse se shqiptari në vite nuk e ka treguar që ka strategji. Në përgjësi, shqiptari është kjo i. Në fakt, a i që rrinë që shqiptari, për nuk dua. Jo, nuk dua të gjithë dhunë. Në qënë se parcaletën e tregojnë francesët, shqiptari është a i që rref. Edhe rusët. Kemi haru gjën më kryesore që në fillim të emisionit. Qaj e të lajmë dhëbët? Jo, kemi haru frasin flonzat. Flonzat? Jo, nuk e kanë flonzat, e kanë flonzat. Flonzat? Po e dhe flonzat, të del proteza dhe tikën proteza. Flonzat pak flonzat,